Është pak e çuditshme për disa persona që mezi bëjnë 8 orë gjumë, por ekzistojnë disa njerëz në botë që kalojnë 20 orë në ditë duke fjetur. Po, e lexuat shumë mirë, por ky konsum i kaqorëve në ditë në gjumë është shenjë një depresioni atipik. Pra, të gjithë personat të cilët flenë 20 orë në ditë kanë gjasa të kenë rënë në depresion. Por pse bëjnë kaqor gjumë? Sipas studimeve, personat në depresion zgjedhin të kalojnë ditën vetëm duke dremitur, pasi ndihen më të sigurt. Depresioni të ngacmon dhe të zgjon frikrat e mëdha të jetës, ndaj dhe ju bëheni të pambrojtur, dhe gjithçka duket kaq dërmuese dhe shihni si zgjidhje gjumin, pasi mendoni që aty do ndalo gjithçka. Ju qëllimisht dëshironi të shkoni në një gjendje mendore të pavetdijshme për ta shmangur depresionin. Njerëzit depresiv shpesh e humbasin interesin për jetën e tyre dhe duan të kalojnë kohën duke ndenjur vetëm dhe në gjumë.